Nga kariera tek jeta e tij private, Nik Xhelilaj sikur më parë i rrëfen të gjitha. Nik Xhelilaj është padyshim një nga aktorët më të suksesshëm dhe të njohur shqiptar në Europë e mëtej, teksa prej vitesh e shohim me role të rëndësishme në seriale shumë të ndjekur dhe po ashtu edhe në filma tepër të vlerësuar. Ditën e sot më i ftuar në një emision, ai ka rrëfyer si rrall ndonjëherë detaje nga jeta e tij profesionale, personale, duke na zbuluar edhe në cilën prej tyre është më i rëndësishëm. Sa i takon karrierës, Nik Xhelilaj pranoi se në fakt ka qenë filmi shqiptari që i ka hapur rrugën për të qenë artist me një CV që ka sot, ndërsa Falti u bë i njohur në Shqipëri dhe sidomos jashtë kufive. Ka qenë pikërisht ky projekt kinematografik që u bë shkak që të njihej me profesorin Piro Milkani dhe Eno Milkanin, të cilët rastësisht ishin gjendur prezent në momentin kur Xhelilaj u vlerësua për performancën në këtë film dhe më pas nisi bashkëpunimin mes tyre, ndërsa u shpreh se do t'i konsideroj ata gjithmonë një ogur të mirë për gjithçka që i ka ecur në ekran. Me që jemi tek figurat e njohura të kinemas shqiptare, Niku rrëfeu po ashtu për një projekt të lëmpezull me Gjergj Xhuvanin, artistin e ndjerë me të cilin kishte biseduar për të marrë rolin e një figure komplekse historike si Ahmet Zogu, e që për vet aktorin do të kishte qenë padyshim një prej punëve më të rëndësishme të tij, jo vetëm për shkak se është i apasionuar pas historisë, por duke qenë se filmi do të ishte prezent edhe në platforma të rëndësishme si Netflix apo Amazon. Gjë që do të sillte dhe kapërcimin e kufive për herë të parë në këto përmasa për një projekt shqiptar. Megjithatë, për momentin projekti ka mbetur pezull dhe pritet të mësohet çdo të ndodh me të. Në të ardhme në afërt aktori shqiptar tha se pret me padurim dalje në kinema të filmit Albania Virgin dhe do të ketë premierën në shkurt. Film ky që është në regjinë e Bujar Alimanit dhe që deri më tani ka marrë vlerësime të mira ndërkombëtare. Fal realizimit të punës që është bërë për të dhe mesazhit të fortë që ka. Ndërkohë sa i takon serialeve, ai dha lajmin e mirë se shfaqja televizive turke që aktualisht po shfaqet në Netflix e që sigurisht Xhelilaj është pjesë, është rinovuar për një sezon të tretë dhe Niku do të jetë pjesë e tij, fal edhe rolit të rëndësishëm që ka krah protagonistëve. Por nëse jeta profesionale është e zënë dhe mbi të gjitha e suksesshme, duket se jeta private nuk është edhe aq për artistin. Kështu, i pyetur për këtë, Xhelilaj zbuloi se gjatë viteve ka pasur disa lidhje të gjata në Gjermani, një prej tyre edhe më e rëndësishmja teksa sipas Nikut kishte menduar edhe që e kishte gjetur atë, pra vajzën e duhur për të krijuar edhe familje. Megjithatë, nuk kishte qenë e tillë dhe aktualisht nuk vazhdonin më bashkë.